Kampionati i kombëtar i ciklizmit kur orzoi Eugert Zhupën si fituesin e ri pas një paraqitje të mirë që e riktheu në diskutim pas dëmtimit. U ktheva pasi një infortuni që kam pas, edhe Elberi sot u demonstru më i forti mentalisht. Atakoi, anticipoi kur na ishim akoma të fletë gjumë. Në garën e rezistencës të zhvilluar këtë të diel, Ylber Sefa preu finishin i pari, ndërsa Zhupa doli në vendin e dytë. Nuk e di, nuk mund të them që kishte ndonjë diferencë madhe, konkurenca sigurisht ishte e madhe, por më favorizoi DC Maloria, edhe bëra një shkëputje rreth kilometrit 50 edhe kaq. Në fokusin e ciklistëve të përfaqësuese shqiptare tani janë garat ndërkombëtare. Është akoma shpejt për të folë për lojërat olimpike. Kemi kampionatin evropian që shpresojmë ta bëjmë, si botërori është i vështirë për ne këtë vit, kështu shpresojmë federata të na çojë në kampionat evropian.